Zemra ime. Imagjino ti si je larg kësaj. Këtë ta garantoj unë. Ta garantoj me shpirt. Vetëm Ndaj gjë tjetër. Pa kem banor këtu. Ndaj gjë tjetër. Nga jashtë e shof. Ndaj gjë tjetër. Që ti automatikisht je afër saj. Se ju dy njësoj e keni ba lojën. Përveç se ke keni fije ma fort. Ma fort se mirë se ke ba. Jo, mirë e kam Jo, jo, ma fort se mirë po them në dinamik. Se mirë i ka ba. Dinamik e ka po, mirë. Krevatin ka sakrifiku mirë. Ato që sakrifikojnë. Ku ishte mirë? Po erdhi me mu pra. Ku ishte mirë mas Erdhi me mu. Që të fërkon e shpatllën ti i bëj shiringa. Unë kam pas debat me ty, debat me Mirin, debat me Artanin, debat me Juelën. Kam dalë po pra varet si ke dalë, si ke dalë keq, ej. Kam dalë duke bërë debate edhe me Selinin. Shife tash po. Kam dalë dhe shoqëni me Gimbon. Unë nuk kam dalë video të tra ty me shkop byrekut në gjuhë, ti ke dalë. Jo për asaj të re. Ti ke dalë me mu pra që të ke pas debat. Keni dalë me mu pra. Unë nuk kam dalë me ty të më shajt kryshmalësie. Artani, ti ke dalë. Miri keni dalë me mu prime. Kush? Të tre. Jo, po, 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 jo, po, me Juelen, jo me Tanin. Are miku, jo, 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 ka keni historia jote me Tanin. Kemi katër veta. Shift to shift. O mirë, jo, ka jo. ken ky me Tanin, jo ne. Jo, jo, katër veta. Ne kena ken me Juelen. Katër veta. Ka dalë unë me këtë. Po, po, jo, ti po. Jo, s'po të mbaj duket. Edhe dole në fund. Nuk po kishe i muje gjysë. Ka dalë Tani, Martani me këtë. O, Mateo, ke pas i muje gjysë me dalë prime me mu me si dole. Sjellja Tanit. Katër veta. U ishte e quajtur nga vllai madh titulli i videos. Sjellja e Tanit, që e kishte me Tanin, jo vetëm me ty. Jo ku kam dalë tek Edhe thot, po se keni dalë edhe ju në video, jeni edhe ju aty. Po kërkon mbështetjen e mirë. Po ne s'kena pas punë me ty, mër. Po kërkon mbështetjen e mirë. Jo, jo, po, po i them se jena tre veta. Para, A the mua mirë. Po, po pra. Po ta konfirmojmë pra, po se jo. Miri, Artani dhe unë. Ka qenë video ku vishit gjithë ke krevati. Se u qove. Po pra, mos mashtro. Ky që thot, ka qenë klipi ku vishit gjithë ke krevati. Ulu, ulu. Bam, bam, i vishit daullës. Vinte Artan. Ulu, ulu. Vinte dhe njëri, botës e gangster. Tashi kush vite të unë, unë të pi, e, o Mateo, ta bëj pyetje. A është klipi re, keni ardhë ke krevat të tre, me mjes. Një pyetje, një tek pyetje. Ke krevat të mor. O, a ta bëj një pyetje tek. Po se s'nigjon. Që cova po ç'ke, po s'ka me frikë. A ta bëj tek pyetje. Ta e bëje. A e nigjove Arbrin si tha? Si tha Arbri? Që ti ke dash me injoru, ke dash me mos me i fol fare, ke dash që mos me ditë fare se kush je ti. Po, po. Pra. Do me thënë, ke ardhë ti te Automatikisht, unë, apo po. kam ardhë unë te ti? Ta thash, Mateo, Një Borri. pyetje, kaq. Po ba Aty ku ka drejt, ka drejt, Po ku shohë se po kthej përgjigje. Po ja priteni. Unë e di që s'ke Ta jap edukatë, unë po ke dhe frikë Po kur ja, flasun. s'ka ja. Po, pa, ke U frikë dze, pra kur flasun. U dze, se u dzeve ma. Ta thash herë. Qetësoje ma. Vazhdo. Fillim, më ke injoru. Vazhdo. Të zhduk puna përpjetë. Një muaj e gjysmë me dal E maje lojën mes atyre që doje ti, pavarësisht se unë ta kam ul kokën. Edhe ti e Ku përqafe. brenda, ku brenda. Më pas të peqe Mateo, u bë faktor i pashmangshëm, edhe fillove dhe ti, ti të ardhë ke krevati, bashkë me Rogertin dhe me Artanin, Po jo me te krevati Bezdis, jot, mor. edhe shumë herë tjera, dhe keni dalë Kena prime. ken mjes, mor. Ju të tre, O, zotri, kundër meje, të ra, baba, keni baba. dalë Ore, me prime. vërte e ke ti, mo. Ka qenë për gjithë, jo për ty. Keni dalë prime prapë. Ore,